Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Dafina Zeqiri ka një faqe me shumë ndjekës në Instagram, ku shumë shpesh ndan rrisitë e saj artistike dhe të tjera momente nga përditshmëria e saj. Për të shuar korreshtin e fansave rreth jetës së saj private, Dafina kohë pas kohë poston nga diçka të sajnë së bashku me partnerin e saj DJ Geek. Me gjitha të Dafina thuje se asë njëherë nuk ndjer foto me motrat e saj, ma di ka zëre që qarkullojnë lartë e poshtë që thonë se me njëre motor ajo nuk flet. Se sa janë të vërteta këto, nuk dihen, por burime të afërta bën me dije se ka një mos marveshje mes tyre. Ju rikujtojmë që Dafina Zeqiri është vajza këngëtare si Milihata Zeqiri dhe ka dy motra. Thank you.